Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë teleshikuesve nga unë Andika Bxhiu, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin në shtypi ditës dhe ju. Titull kryesor të gazetave, si çdo mëngjes, do t'ju bëjmë dije së pari, pas të kemë mundësi që të komunikojmë për temën e ditës, por u hedhim një sy se çfarë është shkruar në gjithë të përditshmet e mbritura në redaksin në numrin e kësaj të martë për datën 14 shtator të vitit 2021. E nisim me gazetën Panorama si çdo ditë, ku në qëndër të vëmendjes është edhe procesi i legalizimeve. Legalizimet familjet që kanë gati lejen nga kadastra. Agjencia e kadastrës publikon emrat e 150 familjeve në Tiranë, Vlorë dhe Kruj që përfitojnë lejet. Pas 30 ditësh nis regjistrimi online. Gjitha detajet dhe emrat janë në faqen 9. Ministrat nuk janë në nënhetim, prokurorie përgjithshme i kthen përgjigje presidentit Meta. Kreu i shtetit është drejtuar edhe spakut për verifikim të ministrëve. Në foto janë Rama dhe Meta. Vjoj me të thira zhvillime politike, dje kemi pasur seancën e radhës në kuvend. Berisha vetë deklarohet i Partisë Demokratike, por Basha e lë jashtë grupit dhe largohet nga kuvendi. Debati me Nikolën dhe Ballën. Zbulohet shkresa që Selia Blu ka depozituar në kuvend ku ish kryetari Sali Berisha nuk figuron në përbërin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Në foto janë pra Basha, Bardhi dhe kreu grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Rusha i di në parlament edhe ish kryeministri Berisha po ashtu në ambientet e jashtme të kuvendit. Angela Merkel sot në Tiranë, procesi Berlinit, takimi fundit si kancelare me liderët e Ballkanit Perëndimor. Shifrat COVID-19 përgjysmojnë rastet e reja, rriten viktimat. Familjarët, krimi në Fier, flasin prindërit e vajzës, dhëndri e vrau pas shpine. Hysni Lepenica, masakra e Grehotit, si u vran 37 nacionalist me nëzitjen e Bedris Spahiut, nga Uran Butka në faqen 18. Do t'jemi dhe me opinionet e analizat e ditës sotme. Eduard Zalosh një shkruan, në qoftë të se do të ishin zhvilluar sondaje atëherë, të plot në faqen 21, dhe po në faqen 21 dhe shkrimi radhës nga Bujar Leskaj, të pangopurit e sektit Rama. Faqen 21 dy e këto opinione, në brëndësim mund gjenit gjitha këto zhvillime që ne pa në faqen e partë gazetës Panorama. Përfundojmë këtë të përdiqme. Vjojmë e gazetën Tema, edhe në gazetën Tema zhvillimi kryesor ka të bëjë me politikën dhe me ish kryeministrin Berisha. Rruga e vështire Berishës për të shkarkuar Bashën, duhen 2.723 vota për mocion mosbesimi, por këshilli dhe kuvendi Partisë Demokratike kontrollohen nga Basha. Edhe më vonë të kemë mundësi që diskutojmë që kjo përplasje apo betej Basha Berisha e forcon apo dobëson Partinë Demokratike. Pra rruga e vështire Berishës për të shkarkuar Bashën. E si më tej. Monitorimi dhe disa raste qytetarësh, ngritje spakut të rembi policët e 5.000 lekësheve, por jo korrupsionin e politikës. Pra ngritje spaku, trembi policët që merrnin deri në 5.000 lek, por jo korrupsionin e politikës. Sali Berisha përfundon në Parlamentin Europian, eurodeputetët presion BE-s që të ketë qasjen në Shtetet Bashkuara të Amerikës me vendimin për non grata. Dëshmi e rallë ish agjentit të CIA-s, si më arrestuan njerëzit e infiltruar të kadrijas Bjut në kufirin e Hanit të Hotit dhe më çuan tek 313-a, ku më mbajtën 2 ditë në arkivol. Gazeta prap vjon publikoi historinë e panjohur dhe të rallë të Avdul Hakan Banushit. E lexonin faqet 10-11. Andi Bushati, 7 alibi të mbrojtësve të Bashës kundër Berishës. Rubrika përditshme antena brenda familjes, Bilushi Metës shpjegon pse LSI nuk formoi grup parlamentar. Llastimi Bashës nga Rama dhe prova e tij për Berishën e LSI-n në kuvend. Tek opinionet analizat e ditës, Mero Bazë shkruan,
përpjekje e Ilir Metës për të dukur si president. Ilir Meta është përpjekur dihet prodhoi një procedur të re verifikimi për listën e kandidatëve për ministra e Qedi Rama ka bërë të njohur publikisht. Skënder Minxhozi shkruan, dy kauza humbëse nuk bëjnë një kauz fituese. Kur Partia Demokratike e marrë në dorë nga Lulzim Basha, nisën të bien kokat e para të drejtuesve të vjetër, 8 vjet të shkuara, i thtarët e opozitës i justifikoheshin duke qetësuar ujrat. Shkrimi nga Namir Lapardhaja mban titullin, Demokratët nuk i kanë sot asnjë borxh Berishës, ai po është borxhli ndaj nesh. Njerëzit normal i thrasin arsyes, ajo është që nuk të tradhton asnjëherë, të tjerët herë nga padia, herë nga naiviteti, herë nga përdorja. Edhe opinioni i fundit të plotët gjitha opinionet i gjeni në faqet 8 dhe 9 së fundmi nga Alfred Peza. Pse po e devjojnë debatin për largimin e Sali Berishës? Vendimi Lulzim Bashës për ta përjashtuar Sali Berishën nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për shkak të shpalljes së tij non grata nga SBA ka vendosur përball njëra tjetrës dy botë politike. Këto ishin opinionet e ditës, i lezoni në brëndësi, edhe zhvillimet e tjera të faqes parë, pa tjetër që i merrni në brëndësi. Ne lëm pas numrin e kësaj të martë edhe në gazetën Tema. Ndalemi te Gazeta Shqiptare. Jemi në këto momente me Gazetën Shqiptare. Basha me të vetët sqaroni bazën e Partisë Demokratike për përjashtimin e Berishës. Kreu i Partisë Demokratike porosi deputetëve, lartësoni figurën e Berishës, por sqaroni rrethanat e vendimit. Përjashtimi Berishës, agron Gjekmarkaj, nuk kishte vendim tjetër, as mundësi tjetër Basha, duket se ishte shtegu i vetëm për të kaluar. Edhe në foto është Lulzim Basha e Sali Berisha. Nga Andi Bushati, 7 alibi të mbrojtësve të Bashës kundër Berishës e gjeni në brëndësi. Fatos Çoçoli shkruan perëndimi i kredive të këqija. Vjoj me zhvillimet e dieshme në kuvend. Tensione në kuvend për komisionet opozita me 3 grupe parlamentare. PD-ja u jep nga 7 deputet PD-jus dhe Partisë Republikane. Partia Demokratike braktis sallën e kuvendit, Basha Nikolës, turp të të vi, merë urdra si ushtare. Rëfimi trisht prindërit e vrasësit, djalit të marrë dënimin e merituar simi përgjegjës për krimin e rënd. Dosier një letre pa njore Mustafa Krujës drejtuar Beqir Valterit, atentatorit të Zogut. Emrat lista e re cilët janë infermirët që pritet punsohen në shtet. Kadastra e lushnjës listat e reja me emrat e 1710 pronarve gati certifikatat e pronsis. Ishtë për ndjekurit zbardet lista e re me emrat e 6280 përfituesve. Ministria Financave jep edhe 3 muaj kohë për plotësuar dokumentacionin. Dokumentet ja ku duhet dorëzohet certifikata dhe prokura. Presidenti heti ministrave të propozuar, prokuroria asnjë i proceduar penalisht. Lëm pas edhe Gazetën Shqiptare. Dalemi një tjetër të përditshme, e radhës është Gazeta Mapo, që poshtu si zhvillim kryesor, ka ngjarjet në kuvend gjatë ditës së djeshme. Seanca parlamenti nisë me debat e bojkot. Këtë herë shkak për debatin është bërë lëvizja socialiste për integrim, e cila ka mbetur e pa përfaqësuar në komisionet parlamentare. PD kërkoi që seancat pezullohej përkohësisht sa të dëgjoheshin kërkesat e LSI-s, ndërsa Partia Socialiste kërkoi shtyrjen e miratimit të antarëve për një ditë tjetër, e cila u pranua nga ana e zonjës Nikola. Kjo solli bojkotin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por që nuk u ndoqi nga 4 deputetët e LSI-s, të cilët pretendojnë se kërkesa e tyre u plotësua nga ana e zonjës Nikola. Kemi rubrikën Krimet e Komunizmit, si çdo ditë në pjesën e sipërme. Vëllezërit Darova, ata që guxuan të luajnë muzikën ndryshe nga Sabina Darova.
mbështetja, au tremben bizneset pasojeve të valës së re pandemike. Si përmarsit dhe shoqatat e biznesit, nuk e vlerësojnë pozitivisht nismat e qeverisë për dhënje kredije në përmjet dy garancive sovrane për të ardhur në ndihmë nga kriza e pandemisë. Arsimi i lartë, Besa Shahini në Shqipëri mund ketë rektor me plagjatur. Ish ministri arsimit në një koment në Facebook tha se disa universitete në Shqipëri drejtojnë nga rektor që kanë fituar tituj me plagjatur, por pa përmendur emra konkret. Diplomacia, pse Merkel për zgjodhi Beogradin dhe Tiranën për vizit lamtumire. Kancelaria Gjermane do të qëndroj për 2 dit në vizit lamtumire në Balkanin Perëndimor. Interesante është që ajo ka zgjedhur të vizitoj vetëm Beogradin dhe Tiranën. Po pse? Mund të rezoni në fashën 2. Kosovë-Serbi, diplomati Escobar, Shëbaja e dëshiron Balkanin Perëndimor në Bashkimin Europian. Mapo ekonomi, Open Balkan, pra Balkani i hapur, çfarë mund të themi për tregun e përbashkët rajonal? Koment nga Richard Grenell, duket se Biden ka harruar që Balkani ekziston. Kim Mehmeti shkruan, Shqipëria, peng i mendësis enveriste, se prisit e partia i janë të përjetëshëm. Opinioni nga Mapo Pikal, a ka shanse që debati të sjellë energji për Partinë Demokratike? Pas zgjedhjeve të 25 prillit dhe pas muajve letargjik të verës, shumë demokrat ran në një flegmatizm të pashosh. Ngjanse betejë fundit elektorale me socialistët kishte shteruar gjithë energjin dhe në kamp ka ploj pesimizmi. Dalloi lehtë tek antarët dhe simpatizantët, një gjendje që i kishte premisat të vjonte gjatë. Kapitull i mbyllur, zgjedhjet e tjera pas 4 vitesh, pushteti ende shumë larg, fatalitet, humbje besimi. Një fabule madhe duhej për të rindezur gjakun blu, pa dyshim Asnjë demokrat nuk priste dhe ndëronte këtë që ndodhi. Lypse një projekt, një alternativ, një ide, diçka që do të prodhonte politik, edhe do të mbante njerëzit të karikuar, rrethanat e sollën një ngjarje të jashtëzakonshme, por sërish traumatike dhe goditëse për Partinë Demokratike. Pra, a ka shanse që debati të sjellë energji për Partinë Demokratike të plot mund të lexoni edhe në brendësi përveç asaj që pasqyrohet në faqen e parë. Këto ishin gjithë titujt kryesor të gazetës Mapo, në numrin e kësaj të martë. Ne do të ecim më tej, do ndalemi me gazetën Dita. Edona Lukaçaj ka shkruar kryeartikullin apo zhvillimin kryesor, cilin e shohim me detaje. Pas atë vrasjes, pra pas atë vrasjes. Doja dalin Partia Demokratike dhe Basha të mbijetojnë për te Berishës, apo përjashtimi do të rezultoj në një bumerang që do të vras politikisht Bashën. A ishte përjashtimi pjesëshëm, një manovër për të mos flijuar familjen politike në altarin e një familjeje deri dje në duket pamposhtor. A ishte vërtet ky një vendimi marrë në të tjera zyra dhe thjesht i komunikuar nga Basha, apo ky i fundit e ka kuptuar se duke ndenjur nën hije, nuk ka shanse ta marrë atë të shkret koltuk kryeministror në shumë 4 vjeçar. Plot e rezoni në faqen 9, pra pas atë vrasjes është zhvillim kryesor i gazetës Dita. Vargjë dhe poetit Arben Duka, Basha ka me vete shumicën ndërmuese të Partisë Demokratike. Nga Pajtim Bello, distancimi Partisë Demokratike vetëm nga Saliu është i pamjaftueshëm. Aplikimi, konkurimi, Universiteti Arteve, datat kur do të zhvillohen konkurset e pranimit për raundin e dytë. Edhe një zhvillim të fundit në gazetën Dita nga profesor Pëllumb Xhufi, kryqëzimi së vërtetës, kujtimet e brokajt, unë fola dhe shpëtova shpirtin. Për njeriun që paralajmëroi katastrofën, krijimin e turpin e gërdecit, ku implikuan politikanë korruptuar, ushtarak të squllur e deputet sylesh e të përgjumur, mund të gjeni edhe në faqen 2. Lëm pas gazetën Dita. Së fundi tek Panorama Sport, zhvillimet sportive të ditës, i shohim në këto momente.
UEFA ndryshon në dënimin shpres për Skënderbeun. Ekskluzive ndëshkimi me 10 kualifikime është konvertuar në 10 vite kalendarike. Korçarve u kanë mbetur edhe 5 vite, ja pse mund të reduktohet sërish. Intervista Michael Ngosh shkund mbrojtjen Tirana e frikshme në sulm. Në këtë foto është futbolisti Michael Ngon duke festuar një nga golet kundër ekipit Skënderbeu. Tirana e mundri Skënderbeun 4-2 në javën e parë të kategorisë superiore. Speciale nga Besnik Dizdari, Shqipëria e bukur e të sprovuarit Edi Rea. Flasin mes fushorët Vllaznia Teuta, Krymi dhe Aleksi tregojnë Moskujt. Stadiumi nga Dinamo de Kuksi, gjysma e superiores në Elbasan. Trashi, pse besoj shumë tek ky Partizan? Mbrojtës i kombëtares, Dursakët i shoh favorit, por me Kaçen dhe Malën të kuqt janë top. Fizioterapisti, futbolli në zi, Covidi me rjetën në Ylli Mihalit. U kushton tek zhvillimet nga futbolli europian, sot nis faza e grupeve të Champions League, pra nis Championsi, Bayerni i kujton 8-2-shin Kuman, radha jon t'i bëjmë keq. Ndeshjet e Champions League ato që luhen sot, Barcelona, Bayern Munich, Dinamo Kiev, Benfica, Young Boys, Manchester United, Villarreal, Atalanta, Sevilla, Salzburg, Lille, Wolfsburg, Chelsea, Zenit, Malmo, Juventus, nesër luhen Brugge, Paris Saint-Germain, Manchester City, Leipzig, Atletico Madrid, Porto, Liverpool, Milan, Besiktas, Dortmund, Sporting Lisbon, Ajax, Sheriff, Sheriff Tiraspol, Shakhtar Donetsk, Inter, Real Madrid. Rëfim unik, Ibra flet si Zot, Lukaku neftoj për ski, pas futbolit do të zhdukem. Faza e grupeve Malmo Juventus Allegri t'i japim fund katrahurës. Logaritjet superkompjuteri PSG-ja dhe Messi do të dështojnë. Ishte gjithçka në Panorama Sport, kjo ishte gjithë pasur shtypjet për ditën e sotme numri kësaj të martë për datën 14 shtator të vitit 2021.